Po, sepse unë isem në Boston dhe jam e bindur që qytetarët e Bostonit, që unë i përshëndes shumë shqiptarët, është një projekt goxha i bukur që e bën Erand Sojli, për herë të parë është si erisi në Noli Festival Albania, që janë filmat shqiptarë dhe jepen, dhe këte bën Erand Sojli. Randi e ke parasysh të cilë është pa tjetër. Randi është një natyrë dhe i shumë këmgullës, e nisi gjithë dhe o do të aqoj dhe në fund, Oska, dhe është nisma e ti, dhe unë jam shumë krenare për të, unë e kam patur shumë shok, dhe kam shumë, e du shumë, shiko briken në njerëzit që punojnë, unë i du shumë. Nga njerëzit që punojnë nuk kam një të keqe. Po, dhe ku më tha Mariana, janë dy filmat. Ja, është I Love Tropoja, Ermal Mamagjit, që unë vi prapë dhe nga Ermali, shiko sa bukur që më dalin, dhe më del dhe një film tjetër tani. Dhe gjiroj dhe me Dionisin. E për se këto e ka thonë Dionisi, e ka thonë që do të ketë një projekt me sjush. Këto filmi shfaqet në Boston, ku do vinë shqiptarët, dhe unë me zi po i presë, që të shofë filmin është dhe i filmi Erandit, që është Love, Gënjeshtra dhe Gazeta. Si tojnë Gënjeshtrës, anglisht? Liar. Lies, bravo. Dhe newspaper, këshu. E këshu që është film jonë, a je ka bërë tani, të shofim si do dali atje, po jam shumë e lumëturuar. Me gjërat i bukura dhe projekte shumë interesante, jo vetëm në Shqipëri, po mësa duket edhe jashtë. Po, me Dionisin ka qënë një nga personajë dhe parë që ti e ritakuar pasi ke dalë, keni bërë dhe ato video në që e keni postuar në rrjetet sociale, cilat kanë qënë ato biseda që keni bërë jashtë kamerave me njëri tjetrin, që farë i thonit më shumë njëri tjetrit në lidhje me eksperiencën që keni patur aty? Nuk është e shkëmbyem, ne qeshëm, nuk shkëmbyem që thoni uaftot. E kupton, nësa u pam, u morën më qaftë të dy dhe i thash, ore ti thash, po si erdhe ti, afer me heru, që se dioj motor Marianta, se si erdha këty. Të më dhënë, ajo është një ngjizje, ose me sy një loj telepat, një loj intuite, energjie. Po, që keni një njëri tjetë. I këmë ngrëm një drek bilet të dy, në shikoni njërzit, kështë më hasë mësë na fotografonit të ndo një, po futëm diku në një vënd. Diskutuam gjërat bukra, diskutuam edhe për filmin, artistik të do. A mund të zbulojmë diçka për filmin, apo ende nuk është konkretizuar? Ja, unë fakt s'kisha për të thëmë, po fakti që e tha, më falë, Dionisi po e themë, sepse unë s'kam zakon t'i themë këto projekte, po unë thash disa projekte që unë thash më i kam bërë, shu që për këto nuk e dim, duhet punë, kam bindjen, jo vetëm për Dionisin që po e po, sepse mund të meret thjesht të gjirosh një film, po nuk është aq i thjesht, sepse filmi është një dokument që mbetet për gjithë jetën, dhe ne atët duhet të realizojmë pa tjetër mirë, por po tjetë dëshira, puna dhe tjetë pena e bukur, mendojmë që do të bëjmë mirë. Jam e bindur që ashtu do jetë, ju i kishit situatat edhe pas kenar fare shumë të bukur, ajo më të mirë me nduar edhe në film.